Besa e Halil Garisë. Pas këshin qenë një herë në atë mëngë të Shqipërisë së mollshme që i thoshin Krahin, 7 vëllezër e paskin pasur një motër të vetme të bukur. Pas këshin dhe nënën. Të 7 e pas këshin bërë me fjalë që kur ishin të vegjël, të mos e martonin motrën, po ta mbranin pranë gjerë në vdekje, të ndanin bashkë me të bukën e krypën. Kaj shumë e donin. Të voglit i thoshin Halil Garia. Halili ishte trim, i hedhur. Një ditë Halili u thot të vlezërve: "O vlezër, kam dëgjuar se andej në Krali ka shumë nga ata që flasin gjuhën tonë." "Ka? Po si?" ja kthejnë ata. "Flasin gjuhën tonë se janë si ne, shqiptar që kanë mbetur andej nga koha e moçme. Dua të shkoj t'i shoh dhe unë. Më falni lejen e lirin e t'i bie kryqe të rthoj ati vendi, e të zë shok e miq, të bëj vllam me kumbar e pastaj të kthehem." "Mirë," mi thon vlezrit. "I ri je, trim je, dile shiko bot." Pra i japin lejen e lirin, i japin gjogun më të mirë me shal, e përcjellin gjertej, e përqafojnë, e i thon u dhe mbar e ndahen. Halili ngjet kalin, shkon ditë, shkon natë, më arrin në Krali. Aty siç kish dashur vet, shëtit vend e më vend, sheh bot zë shok e miq, pën vllam me kumbar, ri plot një vit, pastaj e zë malli për nënën e vatër, për vlezër e motër, e ja merr për në dhe të tij. Shko, kaluar e zë nata mbull. Në atë krah, Halili si e di askujt shtëpin. Zdi nga të shkoj e kujt i trokas në derë, po ja që në mes të errësirës sheh një dritë të largët sa një xixë. I bie kalit dhe hedh andej pas dritës. Arrin përpara një shtëpie të madhe, trokollin në portë. I zoti i shtëpisë del në dritare e pyet: "Kush je ti që trokollin natën?" "Jam një udhëtar që vi nga vendi i largët e kthehem në vendin tim." "Më zuri nata mbull." "A pret miq?" "Pres patjetër," ja kthen i zoti i shtëpisë. "Ja po zbres të ta hap terën." "Shqip flet njeri." "Shqip," përgjigjet tjetri. I zoti i shtëpisë zbret shpejt shkallët, hap derën në portën, i thot mirë se ardhe. I merr gjogun e ja grazhdon. E fton të gjitet lart. I prin në dhomë, i thot së dyti mirë se ardhe, e grish të ullët në shtrojtës. Ullët dhe vet e nis e pët: "Nga të kemi o djali i ri?" "E nga vjen?" "Jam nga budina e Krahinës," i thot Halili. "E kthehem nga Kralia." "Emrin ma thon Halil Garia," mi zoti i shtëpisë. Një djalë i pashëm, bujar, vë buzën në gaz e thot: "O mik, unë të di nga shteri je, gëzohem që të solli e mira në shtëpinë time. Ju jeni 7 vlezër që se kini shokun në të gjithë Shqipërinë. Kini një motër që është më e bukura në botë. Kini dhe nënën." Halili çuditet. Miku i flet bukur, shkoqur, ja di rrenjë deg. "Dëgjoj Halil," vazhdon miku. "Unë kam kohë që po mendoj të vi në budinë, se kam një fjalë për të thënë. Me që të solli ora në shtëpinë time, ja po ta them ty. Kisha 3 motra dhe i martova. Tani kam vetëm nënën plak. Më ka ardhur koha të martohem. Ama jepni motrën grua. Dua t'ju bëj miq me kokë për tërë jetën. Në një fis jemi, një gjuhë flasim." Halilit i pëlqen trimi, por nguron se i kujtohet fjala që ka lidhur. Edhe ja kthen: "O i zoti i shtëpisë, ne të 7 kemi bërë me fjalë që kur ishim të vegjël të mos e martojmë motrën as afër, as larg, por ta mbajmë pranë gjerë në vdekje, të ndajmë me të bukën e krypën." Miku pikëllohet: "Më vjen keq Halil që ma the këtë fjalë. Unë siç të thash i martova motrat e mia kur ardhi radha për martesë. Ashtu kanë bërë dhe jetrit tanë. Kanë martuar motrat e tyre e kanë marrë grua motrat e të tjerëve. Kështu është kjo botë. Po të mos kishte qenë kështu, as unë, as ti nuk do ishin në jetë.
Motra jote do të rrojë si zonjë në shtëpinë time, Halil. Halili habitet me fjalët e mikut. Vret mendjen e thot me vete. Miku ka të drejtë. Ne jemi 7 vëllezër e së shpejti do të na vijë rradha të martohemi e të marrim gra motrat të tjerëve. Pra duhet i gjejmë një burr motrës sonë. Ky djalë më hyri në zemër. Nuk e zgjat më shumë. I jep fjalën mikut, t'ja jap të motrën grua dhe e presin që dasmën ta bëjnë për 3 javë. Si vëllezër handark e bien të flenë. Në nesërmen, sa po shkre pagu i ditës, Halili ngrihet e bëhet gati për udhë. Miku mundohet ta mbaj 2 a 3 ditë, po Halili s'do. Duhet, thot, duhet të bëhemi gati për dasmë. Ja lësh nden mikut që e përcjell gjertej, pastaj i hyp gjogut e shkon vrapër në budim të shpirë fjalën e lajmin. Arrinte kodra kundrull shtëpisë. Të vëllezërit dhe ëma e shohin nga larg dhe dalin ta presin. Mirë se ardhe, i thon e i hidhen ta përqafojnë. Mirë se ju gjeta, u akthen Halili dhe prapset. Mos më përqafoni, se unë e shkela besën e fjalën. E fejova motrën në krali me një djalë të mirë nga dora jonë e nga derë e parë. Mos u mërzit Halil, i thon ata me të qeshur. Mirë bëre që e fejove se motrës i ka ardhur tamam koha të martohet. Pastaj do të martohemi dhe ne të 7 siç e do radha. Fjalët që patëm thënë dikur ishin fjalë foshnjërie. Ulen e rinë në obor, ku vendojnë e pyesin çka parë e çka dëgjuar. Çmiqi e shok ka zënë. Çullam me kumbar ka bërë. Motra s'qëllon aty, se ajo është baresh e kullot kopen në mal. Po ja, papritur dëgjohen zile e këmbor. Motra zbret nga mali me tufën. Kur e sheh Halili në obor, lë gjën e gjallë, e turet ta përqafoj. Ky prapset dhe i thot: Mos po përqafo, motër, se unë të kam fejuar larg në krali. Motra hidherohet, i largohet vllait, ja nis e vajton. Asgjë nuk e platit tot. Ç'pon atëherë Halili? I afrohet motrës dhe i thot me zë të butë: Të lutem e të falem, motër, pushoje vajin. Atje ku do të shkosh do të rrosh si zonjë e madhe. Ti ke 7 vëllezër. Ne do të vijmë e të shohim një herë në javë. Do të marrim në shtëpi një herë në muaj. Do ta mbash vesën, vlla? Do ta mbaj, motër. Motra pret vajin, nis numëron ditët gjersa të vinë dasmorët ta marrin. Në krye të 3 javëve vjen dhëndri me krushit. Mbushet oborri e shtëpia me dasmor. Të 7 vëllezërit i presin bukur me fjalë të ëmbël me sofrën shtruar me këngë e valle. U shkrep mëngjesi e lind ditë e re, krushit bëhen gati, marrin nusen e nisen. Të 7 vëllezërit me nënën e dasmorët dalin e i përcjellin. Në të ndarë, nusja ja nis vajit e vajton. Halili afrohet e i thot: Të lutem e të falem, motër, preje vajin. Se kjo s'është ditë vaji, por ditë gazi. Të thash se ne të 7 do të vijmë e të shohim nga një herë në javë. Do të vijmë e të marrim në shtëpi nga një herë në muaj. Që të çmallemi? Motra e dëgjon, e pret vajin, e s'qan më. Por kthehet e u thot 1-2 fjalë vëllezërve. Pa dëgjoni, o ti vëllezër. Ju patët një motër të vetme. Pse më dha kaq larg? Apo ju dhimbse i buka që do të më jepnit? Në u dhimbse i buka, mund të më mbanit në vend të rrogtarit, se unë isha kaq e zonja sa t'ju kollosja mandrat. Kaq thot ajo. Fshin lotët e s'qan më, s'flet më. Motra shkon në krali. Vëllezërit, nëna e dasmorët kthehen në shtëpi. Po ç'na ndodh më tej, që në 7 ditët e para bie murtaja e zezë. E zezë qoftë për gjithmonë. Dhe i kosit të 7 vëllezërit. Njerëzit i shtien në varr pra njëri tjetrit. Nëna mbetet si cung i zi. Mbyllet në shtëpi, fille vetme, qan e vajton në mortjen. Motra s'digja. Ajo është nuse në krali. Pret të vëllezërit të vinë ta shohin, të vinë ta marrin, siç e kishte dhënë besën, ata s'duken. Motra del ditë për ditë në kopsht, rinë në moll, shikon malet e largët, e pshon e loton. A Halil vlla, e shkele besën. Shkon një muaj, shkoj në 2, 3, 4, shkon plot një vit.
Nuk vjen askush ta shoh. Nuk vjen askush ta marr. Nusja del e qanë ditë për ditë në moll. Në krye të vitit, kur mugullon bari i zi e bulbëzon gjethi, vjen një zog i verdh, qëndron dek të mollës e shikon nusën tek pshon e qanë dhe e pyet. Ç'ke që qanë më nuse e re? A mos të ka vdekur nëna e tata? Mos të ka vdekur vlla e motër? Mos të ka vdekur ndonjë mik i mirë? Apo ta ka thërë zemrën ndonjë bir a bi? Nusja ja kthen në përlot. Tata nuk e mbaj mend se kur vdiq me la në djep. Nënën e la shëndoshën e mirë ditën që dola nusën nga shtëpia. Unë kam 7 vlezër e të 7 i kam lënë si gruri në shtëpi kur ardhen me muarën krushit. Motër s'kam. As miq nuk kam. Jam nuse e re e gjerë tani s'më ka falur zoti bir a bi. Po kam një breng të madhe në shpirt. Vlezrit më kanë martuar larg, e që atëherë s'kanë ardhur të më shohin e më ka marrë fort malli. Dëgjoj zog i verdh, se dua të jap një amanet. Të shkosh fluturim gjërë në budin, në shtëpinë tonë, atje maj një kodre, kërkoje Halilin e thua 1-2 fjalë. Po të jetë gjallë, ja thuaj atij vetë. Po të jetë dekur, ja thuaj varrit ku ka rënë. Halil garriti thuash. Me ke dërguar jo të motër të pyes ku e ke besën që i ke dhënë. Zogu i verdh hap krahët e ngjitet lart. Kapton bjeshke lumen, arrin në budin. Aty gjen 7 varre të reja. Njëri nga këta ishte vari i Halilit. Zogu qëndron mbi gur të varit e nis e thot: Halil gari, Halil gari. Jo të motër më tregon të pyes ku e ke besën që i ke dhënë. A ka fjalë më të rëndë për shqiptarin se sa ti thuash se ka shkelur besën? Kjo fjalë është kaq e rëndë sa ngre dhe të vdekurin nga vari. E ngriti dhe Halilin. Del nga vari, bëhet hije, shkon në shtëpi të nënës, merr gjokun e atkinën, i shalon, e lidh atkinën pas gjogut, i hyp këtij, e kalon vrap male e lumenj. Shkon drejt në krali në shtëpi të motrës. Kjo ka dalë si nga hera në kopsht në moll e qanë me lot. E sheh të vllan nga larg, gëzohet dhe i del përpara. Mirë se ardhe vlla, sa më ka marrë malli. Mirë se të gjeta motër. Motra hidhet ta përqafoj, Halili prapset. Të falë motër mos më përqafo, se unë kam një mot që po lungoj në shtrat e mjekohem në përmjek. Mezi kam ardhur të marrë në shtëpi. Eja të shkojmë se të kërkon nëna. Motra nxiton t'i shtroj drekën. Të falë motër, po unë s'mund të habuk se mjeku më ka porositur të pi vetëm barërat e hidhura. Po ti mos më no të shkojmë në shtëpi, se nëna na pret. Mirë unë vlla, si të vi me ty, e qysh ta lë shtëpinë shkret. Më shoq ka dalë bjeshkve për gjah. Kur të vi, s'do të më gjej. Shoqe do t'i thonë ty të ka ikur nusja. Si i bëhet atëherë nderi tim dhe nderi të burrit tim? Ti bëju gati të shkojmë motër, se do t'i lëm një kartë të çoqe e t'i themi nusin ardhi e mori i vllai Halili. Motra bëhet shpejt gati. Zbresin të dy poshtë, mbyllin derën dhe lën kartën te pragu. Pastaj Halili i hyp gjogut. Motra i hyp atkinës e nisën për budin. Bën një cop udhë dhe motra i thot vllait: Këndom një këngë, vlla, se më ka plasur zemra të ta dëgjoj zërin. Vllai i përgjigjet: Ti, motër, ke lënë në shtëpi 7 vlezër. Si i ke ti, ne u martuam, bëm 7 dasma e muarëm 7 nuse. Në 6 dasma, unë kam qenë krushk e në të 6-ta kam kënduar fort. Tani më është ngjirur zëri e s'këndoj dot. Vëllai gënjen motrën. Shkojnë më tej, ai mbi gjok, ajo mbi atkinën e motra i thot: Vlla, ti s'dilje kur nga dera pa langonja pa zagar. Ku i ke tani langonjët e zagarët? Motër, langonjët mu plakën, zagarët u verbuan nga sytë e s'mund të vinë me mua. Prap e gënjenën vëllai motrën. E tek shkojnë më larg, për untina. E tek shkojnë më larg e motra e pyet: Vllati s'dilje kur pa fyll nga dera e shtëpisë. Bjeri një herë fyllit, se më ka plasur zemra ta dëgjoj. Motra nuk i bie dot fyllit. Kur u martova dhe e solla nusën në shtëpi, i rash kaq shumë sa fundja u mërzita dhe e hodha për dhe.
Një dasmor e shkeli me këmbë dhe e bëri 2 copa. Përsëri, gënjen vëllai motrën. Shkojnë larg e më larg. Por ç'po dëgjon ajo qyqa motër? Dëgjon zogjt e malit që i kthin njëri tjetrit. Dilni të shihni, dilni të shihni. Shkon e gjalla me të vdekurin. E gjalla majt Atkinës, i vdekuri majt Gjogut. Motra trembet dhe pyet vëllën. A dëgjon vëlla? Ç'po thon zogjt e malit? Mos mbaj vesh motër. Zoti i vraf zogjt e malit. Unë kam një motë që lëngoj në shtrat. Andaj zogjt pa ndejnë se unë kam vdekur. E përsëri vëlla u gënjen të motrën. Pas një cop rruge kur i afrohen shtëpisë, gjejnë 7 vare të bardha. Motra çuditet. I zbret Atkinës, shkon var më var, këndon gurve emrat e të vdekurve, pastaj ulet mbi var të Halilit. Vlla, që janë këto vare të reja këtu? Këto vare s'kishin qenë kur dola nuse nga shtëpia. Vaj. Me këta gur janë dhënë emrat e tim vëllezërve. Motër, në këtë vend u zun fyt për fyt 7 krush dhe vran shokun. Të 7 që luan t'i kenë emrat tanë. Atëherë motra i hyp prap Atkinës dhe shkon me të vllain drejt në shtëpi. Dalin në kodrën kundrull shtëpisë. Aty e motra sheh shtëpia është e nxirë e tëra. Halil, vëlla, pse është nxirë shtëpia jon? Ku janë nuset i vraft zoti? Si s'kan dalë të na presin? Motër, shtëpia jon është nxirë nga tymi i pushkëve kur bëm të 7 dasmat. Të 7 nuset tona kanë shkuar të bujtin tek nënat e tyre, andaj s'kan dalë të na presin. Me marrve shtëpinë e kanë nxirë tymi i pushkëve, i thot motra. Po pullazet pse janë rënuar? Motër, i kanë rënuar plumbat e pushkëve, e vallet e dasmorëve të 7 dasmave. Se ha të fryen e hodhën valles atunën muret e pullazet. Hynë shpejt në obor, se porta ishte e hapur. Obori ishte mbushur plot bare me zi duke i dera e shtëpisë. U zbresin kuajve e kalojnë mes barit që u arrin gjerë në bel. Te dera e shtëpisë Halili thot së motrës. Motër, ti ngjitu lart se unë do të grazhdoj kuajt. Ajo ngjitet shpejt e shkallët. Halili kthehet me vrap në varr si hije e hyn brenda e shtrihet i vdekur. Ashtu siç kishte qenë. Ndërkaq që motra hyn në odën e vatrës e gjen nënën plak të veshur me të zeza. Strukur hi pranë caranit që e lakte me lotët e syve. Mirë se të gjejo nëna ime, mirë se vjen o bia ime. Plaka ngrihet në këmbë, nëna e përqafon të bien. Bia përqafon nënën. Nëna qanë. Lotët i rjedhin faqeve të vyshkura, pa nisur mirë ku vendimin bia shkëputet del në dritare e thërret. O Halil, çu bëre? Eja lart. Atëherë nëna ja pret bijes. A zoti të vraft moj bia ime. Pse mi thërret i djalit? Pse s'ma lë të qet atje ku është? Halili im ka vdekur. Të 7 vëllezërit e tu kanë vdekur. E kanë mbushur vitin që janë mbuluar në ndhe. Ç'po thua ashtu moj nëna ime? Mua më solli këtu vet Halili, im vlla. Ai ka kaluar mbi Gjoge, unë kaluar mbi Atkin. Nëse beson di në dritare e shih kuaj në obor. Mos fol kështu moj e marr. Halili im është në varr. Ty nuk të solli Halili, por hija e tij. Atëherë bia kthehet në dritarja, e merr nënën për dorë, shkojnë od më od duke i qarë duke thirrur emrat e 7 të vdekurve. Nuk u përgjigjet askush. Atëherë nënë e bi zbresin shkallët, dalin në obor. Halili nuk e shohin gjëkund. Gjogu e Atkina rin të shaluar e zgrabin bar. Ato të dyja kalojnë mes barit, dalin jashtë, mbyllin portën e shkojnë te ato 7 vare të bardha buzë udhës. Aty thresin. Halil Gari! Halil Gari! Halil Gari! Halili s'duket gjëkundi. Halili s'përgjigjet. Era shushurin drurve. Nata është e zezë, qielli pa hyj, pa hën. Bulë cicërin në përbarishta. Ato thresin përsëri dhe përsëri heshtje. Nëna përqafon bien. Bia përqafon nënën. Dhe të dyja vdesin mbi varr të Halil Garis.